Tani ju keni një vend shumë të bukur që e kam parë. Po. Po, Keti. Pas atje s'ka rrugë, më thanë. S'ka rrugë. Po qovë rrugë atje maro relli. Ja, e qunë. Mbaron ajo zona, a? Maro se e prish relli. Ato të makinët rellit nuk nalen, veç dalsh në plum. Si ngurt bark. Sheshish Si ngura bark, si dole me çift ata. E po, ti e maro. Po e po, ti rrugën qesh faleminderit. emisionet. Mos ta çojnë vend aty këtë dëmtoj. Atë po, ti maro si male, komplet. E kuptoj. Tani, e zëm se në moment bëhet rruga. Hipotetikisht, unë uroj shumë me shpirt që do bëhet rruga. E besoj sepse në fund fundit në shumë emisione janë bërë rrugët. Unë shpresoj, do vazhdoj të shpresoj, bashkë me ju. A janë mundësit për të bërë bujtina? I keni ju mundësit nga momenti që bëhet rruga dhe vje ujë të bëhen bujtina? Djemtë e Ketit që janë jashtë, a mund të kthehen po të bëhet rruga dhe uji? Ka mërë se ka edhe këtu ka që kanë emigru prej vitesh, ka që kanë ikë prej vitesh. Se këtu s'ka bujtin duket, a? Jo, s'ka bujtin. Kullat vjetra ka, sa të duash. Po pra dhe keni edhe kulla guri, po, bukura ka, fare kulla që- guri ka. Nga 200 vjet. Po të ketë rrugë, drita, ujë, mundësit janë për të bërë çdo lloj gjëja dhe njerëzit vinë. Kurse po të vazhdojnë në këtë gjendje, çdo ditë do të braktiset. Çdo ditë po shkon minus. Po. Vendi Si kjo po sholla vazhdojnë vjetër me këtu që. këto. Po të ketë investim, rrugë, drita, ujë, do të ketë dhe zhvillim. E Do kuptoj. të kthehen dhe banorët për të investuar në kullat e në Sa çdo kanë gjë. ikur këtë vit? Dini keni Po një ikin. Kanë ikur, Çdo kanë vit ikur po familje ikin. këtë vit? Kanë ik, kanë ik. Kanë ikur, a? Kanë ik. Po. Çdo vit ikin. Pra me këtë rrugë nuk jetohet. Pra keni me zero këto kushte- kthime. Vetëm ike keni pas Jo, deri tani. s'ka kthime. Deri tani nuk ka. Vin për verë. Naturalisht në pleq më moshat e dyta, moshat e treta, rinia janë poshtë pret. Kanë ik gjithë. Ka çunat e mirë s'vinë. Ne kur vinë me makinë të lënë në asfalt, ne vinë kom, po një vit në Pele se nuk vihet kom. Qa I lën atje në zipër, a? atje? Çunin tim e kam rritur, nuk e ka rrit tezja çunit. E Motra kuptoj. gru që ka shkuar afër asfaltit. Shko pesë herë ke motra Sams, ke tezja, ke unë një herë. E kam rritur, nuk e ka rrit, pa atje shko se atje asfalti, kurse ku s'vihet. Ko, a theti se çfarë rrugë, është tek, nuk o rrugë. Shkoj se punoj me këta roje security unë, Bulqizë. 24 orë kam punë. Një 3 ditë në asfalt. Për zotin nesër më katër në çerek natës deri në 5 e gjym s'kam. Në kam, Natën, për zotin, një 3 ditë. Ore, ne i pam rrugës edhe këto fshatrat e tjera, këto zibërone, këto në kom shkonin. Një orë e gjysmë s'kam, e kam një 3 ditë ku shkoj. Makina, s'kan furgon ata si? Po ne po bëhen se po bëhen. Makina, kjo rrugë nuk është, edhe ti që e çon, thura është në gremin, jo unë që kur ta mësoj unë, Me unë kom ra në humnerë. Edhe kam, ose i prikete. E kuptoj. Po di unë se si do. Tani këto 3 muaj nuk erdhi asnjëherë as një skrep, as një Vetëm nuk du ta.